2785 raste me COVID-19 janë regjistruar nga njësia vendore e kujdesit shëndetësor në Korçë që nga fillimi i pandemisë. Një gjë e tillë është bërë ditur nga mjekja epidemiologe Merita Kroi, kur tha se momentalisht kemi të bëjmë me 170 raste aktiv, duke lënë për të kuptuar se persona të tjerë të infektuar janë shëruar tashmë. Për jashtim bëjnë 47 persona, të cilët nuk ja dolën të fitonin betejën me koronavirusin. Gjatë këtij viti pandemik, gjithnjë sipas Kroit, nga ana e kësaj njësie për të arritur shkëputjen e zinxhirit të transmetimit, janë kryer 6785 tampon. Pjesa më e madhe janë tampon molekular, ndërkohë që një pjesë më e vogël janë testet e shpejta që kanë filluar të kryen kohët e fundit. Mjekja e njohur epidemiologe e njëzisë vendore të kujdesit shëndetësor Korçë Merita Kroi vazhdon t'ju bëjë thirrje qytetarëve korçar të respektojnë protokollin e sigurisë COVID-19 me qëllim shkëputjen e transmetimit nga personat e infektuar tek personat e tjerë. Pasi rastet më të shumta të transmetimit janë brenda familjeve, ndaj u kërkon të bëjnë kujdes të infektuarve, të cilët edhe në kushte të tilla duhet të qëndrojnë në dhomba të veçanta dhe larg pjesëtarëve të tjerë të familjes.